Pas një pune intensive për 4 vite, Evaristo Coli ka arritur me sukses të botoj dhe të promovoj librin e tij të dytë, të cilin e ka titulluar Genealogia e Fisëve, Kalmet, Rabosh dhe Mërçi. Evaristo me anë të këtij libri ka dashur që të përcjellë se këta tre fshatra kanë trashëgimi dhe që çdo banor i këtyre mund të gjejë më së miri në këtë libër pemën e tij të familjes. Është një shkencë e madhe të prezantoj përpara jush librin tim Genealogia e Fisëve, Kalmet, Rabosh dhe Mërçi. Ky libër vjen pas prezantimit të suksesshëm të librit tim të parë, Kalmeti, Fati dhe Kojllena, i prezantuar në vitin 2014 dhe i mbështetur nga komuna Kalmeti. Treva e Kalmetit për vetë autoktonicitetin që e karakterizon, dhe i mundësin për të bërë një studim genealogjik të fisëve dhe mahalave të fshatrave të tij. Puna për realizimin e këtij libri filloi në vitin 2014 me mbledhjen e historisë gojore dhe ndërtimin e temave të fisëve, duke shkuar pranë çdo të moshuari të Kalmetit, Raboshit dhe Mërçis. Mikpritja, të treguari plot pasion dhe falënderimi i tyre, të lumtë djalë që i kujtu, u bën cilësit më të mëdhej për përfundimin e këtij libri. Por një libër i bazuar vetëm në Gojllena nuk ka karakter shkencor. Kjo mundësi më erdhi në vitin 2016 pas kalimit në punën e Bashkimit Desh. Për këtë duhet falenderoj kryetarin e bashkisë Lirë Zotin Fran Frokaj, pasi të punuarit në këtë institucion dhe mbështetja e tij më dha mundësi të kem akses me të lehtë dhe të plotë në arkiva të ndryshme. Puna shkencore filloi me analizimin e regjistrimeve shtetërore të vitit 1923 dhe vitit 1945, ku një falënderim i veçantë shkon për sërgjinja e procesi gjenjës civile dhe një pjegje me punë s'pan përfiturës e leshës, faqe cilëve e përnumkimi i regjistrave u bëjë plot dhe shtërdes. Në përmjet këtyre regjistrave, arrita të konfirmoj pëmë të realizuara në të moshuarit, të shtoj dek të reja të cilën nuk kanë lënë pasaves, si dhe të shtoj informacionet mbi vitet e lindjes së antarëve të fisë të lindur para vitit 1945. Të pranishmit në promovimin e librit, miq, bashkëpunëtor, koleg dhe familjar kanë përgëzuar Evariston për punën e bërë. Nuk kisha kohë ta shoh më shumë në librin, por në ato pak minuta që i hodha sy, dhe në ato biseda që kam pas me Evariston, po ndër që libri që i ka vërtet një format i tjerë sa kohë shumë. Që nga njëra konceptimi ti, pra e shtyje horizontalisht, por dhe detajet e faqeve në njërë të jetë zakonshme, asë një gjë nuk i ka arqit e varistës, dhe e vërtet e ka marrë shumë sërësisht. Kjo është i libër që i duhet të jo vetëm kabinetit, për i duhet edhe bashkisë, edhe më shumë sërësa ka që. Më vjen shumë mirë që janë gjithë ta njerë që do thotë që vërtet libër ka qenë serios dhe osjen nga ju nuk ka kapë një gjë të pa regu këtë libër, që do thotë që janë bërë të shkuar që ta fisë kërësore të kabinetit. Dhe idealin në fërë është shumë estetik, është një nga më të mire që ka pas të rejtëria, unë e kam qëritu një të momentin që është rëgjë nga bashkia dhe ka i Itali. Genealogjia e përjardhe dhe të fisëve të Kalmetit, Rabosht dhe Mërçis. Unë kam knajsin dhe të përgëzoj e Evariston për një punë afro 4 vjeqare që përnonë me të gjitha elemente mundshëm në bashkëpunim me gjithë kry familjar të fshatrave tonë për të arritë një produkt që mendoj që është inovativ dhe ndoshta më rëndësishëm në kohët tona për zonën tonë. Unë po ju flas shumë shkurt se si është i konceptuar libri për atë që kam lexuar. Fillojmë sigurisht me pjesën burimore të Gojllanës, që është edhe më fizikisht më e mundshme në këtë punë, por në ndërkohë sigurisht edhe më e thjeshta. Evaristo në formën atë shpjullën e parë të punës në librin e vetë e ka te kjo pjesë. Edhe këtë e ka bërë me pasion, me shumë dëshirë, me kompetencë, unë po flasë në pozitën e lezusit, o gjithashtu edhe me një loj egzigencë, me një loj kërkesit shumë skrupuloze. Vete të ndëshirë për një të ngorë se kemi akoma një pasuri nuk thë shumë e malë, por te për e malë. Një pasuri që akoma është të fqerë, një atë të kurat që kemi bërë, në të qire kanë dihu e varista, se që nuk kanë bërë shumë, kemi e koma disa dokumentat, shumë një dokumentit i është një lapida. Një lapida që është të fshehur në një magazina, në Familje Kalmet, që në tregojnë
para ishin disa monumenta historike që nuk janë më shumë. Kemi shumë gjëra kulturore që na tregojnë çfarë është e Kalmit. Çfarë është kjo? Evaristo ka sjell një libër me historitë e fiseve dhe mahallave të fshatit Kalmet, Rabosh dhe Mërçi, aty ku secili banori këtyre fshatrave gjen pemën e familjes dhe fiset e tij, një libër mjaft i arrir, kujtese për të parët, një dhuratë për fëmijët, niprit e mbesat, për të ditur dhe për të mësuar për prejardhjen e tyre.